Në Lezhë ka lindur edhe një tjetër festival për fëmijë, që është krejt ndryshëm dhe mjaft i veçantë për këtë qytet të vogël. Cigan Fest është aktiviteti i radhës që vjen nga pallati kulturës Dede Ndue Lazri në Lezhë. Drejtues vendor, artistë apasionuar pas kulturës cigane dhe spektatori ka shijuar një mënyrë tjetër të talenteve që vijnë nga komuniteti rom dhe egjiptian. Në përfundim të këtij koncerti Gabriel Sinani ka rezultuar tjetë fituesi i këtij kompeticioni. Jam i binur që përmes këtyre aktiviteteve ne japim mesazhin e duhur tek të gjithë se përmes kulturës, përmes edukatës ne ngrejmë entuziazmin, por dhe angazhojmë të gjithë ato të cilët ndikojnë në rritjen e cilësisë jetës së tyre. Ky festival që vjen në formën e një show spektakël ka patur edhe një tjetër veçanti artistike. Performancat ishin të gjitha live, një element që mungon në pjesën më të madhe të aktiviteteve të ngjashme.